Kryetaria Kuvendit të Shqipërisë Lindita Nikola, shoqëruar nga ambasadori Qemal Minxhozi dhe kryetari i Komunës së Gjakovës Ardian Gjini, qëndruan për vizitë tek shoqata Thirrjet e Nënave. Delegacioni nga Shqipëria u njoftua nga afër me historinë e nënave gjakovare. Jemi shumë mirënjohës që jeni ardhur, mi pa brengat tona që ende plagët tona kullojnë gjak. Nikola me këtë rast tha se këto gra janë kthyer në model për gjithë shoqërinë shqiptare dhe se ajo do të mundohet të qëndroj pranë deri në zbardhjen e fatit të të gjithë të pagjeturve. Unë ju falenderoj që keni gjetur kurajon të kryeni mbi dhimbje, të bëni gjitha bashkë edhe për të mos heshtur, jo vetëm për të rrëfyer për këtë tragjeditë madhe, por edhe për të mbledhur dhe sensibilizuar të gjitha forcat në mënyrë që ne të shkojmë deri në fund procesit gjetjes dhe kthimit të eshtrave të dashurve tuaj. Ndaj edhe në këtë drejtim, shënonin dhe mua si një antare më tretë organizatës suaj për të bërë sa mundem, për të sensibilizuar dhe për ngritur zërin për tragjedin që solli Serbia në Kosovë. Gjatë vizitës u premtua se bashkëpunimi mes qytetit të Gjakovës dhe shtetit shqiptar do të jetë i vazhdueshëm duke forcuar kështu marrëdhëniet në të gjitha sferat.